relatively high, which is a good sign at the end. And also from my side, two comments. One is the IT sector in Spain is growing, definitely. We have a new German company, a big one, which is already invested now here. And I see next to the tourism, of course, a good potential and a good future for those ones who are going to study now inside the IT sector. This is the one thing. Nërë së parë njërë më surprizohë shumë pjesëmarja e vajzave këtu, dhe më të shohë që ka një numër të madh vajzave, në kërë një gjë shumë e mirë, nuk më ndonë më të projektia është për djetë. Dhe së dyti, më të them që definitivisht, IT-a ka shumë të ardhme në Shqipëri, është një sektor që po rritet. Kemi një kompani gjermane që tani ka shumë vende bune në kërkon punarës, pra se tu është ka me vërtet të ardhme për këtë në vend që kanë zgjedhur të mësojnë IT. And of course, on the other hand, there is a special thing. Some, let's say, 14 years ago, I still see my son sitting here because he did also an apprenticeship as a web designer in Germany. And I still had with him, of course, a huge discussion: shall he go to study or shall he become a web designer and work in this field? His decision was to become a web designer. Now, 14 years later, he has his own company and he loves still to do this thing, mainly in the field of e-commerce. So I see really a lot of potential for you if you are always up to date with the technology and of course with the school, if you are always connected with the private sector, to be up to date with all these things. This I think is a very important thing. Dhe më kujtohet 14 vjet më parë, pata diskutim me djalin tim, nëse duhet shkonte në shkollë përgjithshme apo në shkollë profesionale. Vendimi i tij ishte që të shkonte në shkollë profesionale, të mësonte atje web design. Sot, pas 14 vjetësh, ka kompaninë e vet për web design, bën atë që pëlqen, është gjithmonë i updateuar me të reja të fundit, si që shoh edhe për ju perspektivën që nëse jeni që tani në kontakt me bizneset, të zhvilloheni dhe të jeni gjithmonë të updateuar me të reja të fushës. Mesaj shumë i fortë.